Tre aksidente të rënda rrugore janë shënuar mëngjesin e kësaj teite në vendin ton, duke shkaktuar një viktim dhe tre të plagosur. Në aksin Zejmen-Tale, dy automjete janë përplasur me njëra tjetër në orët e para të mëngjesit, në vendin e quajtur Ura e Prekanit. Si pasoj, kanë dëruar jetën pasageri, Ndue Leshi, 79 vjeç, dërsa mbeti i plagosur shtetasi Federik Leshi, drejtuesi mjetit tjetër të përfshir në aksident. Policia nisi hetimet për ngjarjen e rënd duke arestuar një 19 vjeçar, që ishte drejtuesi një mjetit tjetër ku ishte pasager 79 vjeçari. Një tjetër aksident ka ndodhur në aksin rrugor Pogradec-Maliq, në afërsit të fshatit Zvirin. Mjeti tip BMW, i drejtuar nga 42 vjeçari, ka humbur kontrollin në ecje duke përfunduar në një kanal. Përplasja ka qenë fort, aq sa i ka shkaktuar dëmtime të rënda drejtuesit të mjetit, i cili udhëtonte i vetëm. Bledar Çeçi është dërguar për kurim të specializuar në Spitalin e Traumës në Tiranë me helikopter. Një këmësor është aksidentuar në kryqëzimin e qytetit të Maliqit nga një automjet. Përplasja ka qenë e fortë aq sa këmësori dyshohet se është hedhur në një distancë prej 15 metrash. Siç shihet nga pamjet, i lënduari është lënë për minuta të tëra në mes të autostradës në aksin Korç-Maliq. Burime nga vendngjarja tregojnë se ambulanca ka shkuar me vonesë në vendin e aksidentit, ndërsa i lënduari ndodhet në gjendje të rëndë për jetën për shkak të dëmtimeve që ka pësuar në kokë dhe trup.